Po, po tham për lojë s'ka pikë vlera zero e këtij. Lojën e ka pas ke Egli gjithmonë të mbështetur. Tash kur nuk fitoi Egli. Gjesti po. Tash kur nuk fitoi Egli, ça mundesh me thonë ti? Edhe kundra Laertit. Po prit më se ja, se i bie... A fitun kundra Xumit të dy bashkë? Që të folë më pa lidhe më Po jo, veç Po ishte situatë tjetër, më ndryshojnë situata çdo javë këtu. Ishin fillimet e veta, në rregull. Nuk merret falsiteti i tyne që falsiteti, se të kisha thonë, falsiteti, falsiteti. O Jozin, ti nuk me ty është e kotë që të vazhdosh. Jozin, me ty është e kotë që të vazhdosh. Se ti nuk flet për gjëra reale. Ka zemër. Po se të di canë ngroti, se të di canë. Ti këto i thua të sticura. Unë i di më shumë mirë dhe tendencën si t'ja thu ti se ku do me qitë, më o ignorant, o ignorant. Ku do me qitë? E di se ku do me gjujt ti o frikacak që të pytesh mes prime-it edhe thua loj pastaj. O ignorant. Jo, aty s'ke. O ignorant. Aty s'ke kurajo. O zemër, hani o ignorant, o ignorant, o frikacak. Aty dështove aty. O frikacak, o ignorant. Çka më bësh hani fort? Aty dështove komplet. O Gjesti, e di ça gallate ishe kur the unë të i provokoj? Po, normal. Pa pe pa lodhe bishtin. Jo, zemër, jo, zemër. A, Ti je turpi kësaj loje. Di ça Ti je turpi kësaj loje. Dhe turpi kësaj loje. Që 3 muaj ditë, që 3 muaj ditë s'keni arrit me karakter lojen. Pasha këtë buk. Që 3 muaj ditë s'keni arrit me kuptu lojen, edhe po të thënë diçka, s'keni mujt kurrë. O ignorant. Se ajo është e forta, që s'muni me kuptu lojen. O ignorant. O ignorant. Ke po, krejt juve e kuptu në loja, krejt juve e kuptu në lojen. Krejt juve 5 milionë. Është momenti i parë joti, o O ignorant. Kuptu krejt loja ju ka dal, veç mu s'ka dal hala se s'muni me kuptu. Dështu, o ignorant, o ignorant që ke super dështu, që ke super dështu.